Thank you very much. I'm making it in English to honor our guests coming from all the region and to not let them go through the pains of translating my complicated Albanian. I would start by saying that usually it happened also in the introductory remarks of the panel here. We used to refer to Tocqueville as my Linda did, or to Martin Luther King as Luigi did. I have to refer to Friedrich Ebert, and in every moment we have this chance to talk to our international friends, we refer to Adenauer, De Gaulle, and Jefferson, and Roosevelt. But there is kind of gap, I feel, because it looks like we refer to the dead. And our European friends refer to the voters alive in the neighborhoods looking for closing Europe and for not being very optimistic about enlargement. Anyhow, we have to continue to believe the dead and to trust that the spirit that has created Europe and has built this fantastic project of humanity will not die. And thanks God, until now, there are signs that it's not doomed to die, although being in our position, we have the privilege and the pain to feel the agony. So Friedrich Ebert used to say, freedom and justice are indivisible twins. And twinning freedom and justice is, of course, much, much easier said than done. And coming from a long history of no freedom and no justice, it's our common past on this side of this room, doesn't make things easier at all. I had the chance to meet President Clinton in Paris during the funerals of President Chirac. And we had a nice conversation, and I shared with him my point that in this region of the world is the only place where one can see a shining example of U.S. foreign policy in the last 30 years, where it started with bombing and it continues with regional cooperation. In other places, bombs haven't really bring to stability, to or let alone to regional cooperation. Shumë më pak natyrisht nuk kanë sjell as bashkëpunimin rajonal. Natyrisht që objektivi synimi ishte i njëjtë. Forcat që bombarduan ishin të njëjta. Po pse ky dallim? Çfarë e dallon këtë rajon nga, të themi, Iraku apo nga zonat e tjera të botës? Pra, çfarë e bën të dallueshme qëndrimin e një 18 vjeçari në Tiranë, në Prishtinë, në Beograd, në Podgoricë apo në Shkup, nga një 20 vjeçar në Mosul? Unë besoj që ndër të tjera ka të bëjë me faktin që për një 20 vjeçar në këtë rajon
perëndimi është mu në prag të derës dhe për shqiptarët i dëgjova të dhënat statistikat që na dha zonja Bregu, shqiptarët në fakt, me qenë se janë tejet optimist për Europën, 90% janë shifrat, e rrisin madje mendoj edhe përqindjen e rajonit mesatarën, se duke marrë 90% e shqiptarëve, atëherë pjesa tjetër të Kosovës, pjesa tjetër është më e ulët dhe nuk e përmenda në fakt Kosovën, sepse po ndodh diçka në Kosovë. Ishte 90% kjo mbështetje, por është duke ulur dhe do të vazhdoj të ulet e të ulet për arsye se Kosova trajtohet në mënyrë të padrejtë. Kosovës i është vënë vetoja për liberalizimin e vizave 2 milion 2 milion persona që gjatë diktaturës së vendet të tyre kishin mundësinë të lëviznin në mënyrë të lirshme dhe me lirinë që kanë nuk u jepet pra kjo liri për të lëvizur, ndërsa me Miloševićin mundeshin të lëviznin lirshëm, ndërsa me miq që i çliruan nuk munden. Dhe këta miq që prej 2014-s bëhet fjalë për 100 milion njerëz që udhtojnë tashmë lirshëm nga Ukraina, që është ende në luftë, Gjeorgjia, Moldavia, e të tjerë, dhe 2 milion vetë mbahen peng. Kështu që çfarë mund të bëhet? Të vazhdojmë pra të referohemi Jeffersonit, Adenauerit, De Gaullit, të gjithë këtyre të vdekurve, e të shpresojmë që shpirtrat e tyre do të sjellin më shumë energji të mira për këta udhëheqës e lidera që janë sot gjallë. Por duke ju kthyer asaj që dëshiroja të thosha, është një gjë që nuk ndodhi para 100 vitesh, por përpara pak vitesh, kur ran bombat e shkundën të gjithë rajonet dhe kur 500.000 vet lëvizën brenda natës për shkak të spastrimit etnik. Dhe shikoni se çfarë ndodh sot, e pabesueshme. Ne jemi këtu së bashku dhe për më shumë se prej 5 vitesh, ndoshta të gjitha vendet e rajonit janë të ulura në tryez me një etiketim shumë frymëzues, procesi i Berlinit, duke pasur besim tek e ardhmja si europian dhe si pjesë e Bashkimit Evropian. Again. Më lejoni të them sërish që drejtësia mbi të gjitha, pra gjithçka ka të bëjë me drejtësinë. Natyrisht dhe sigurisht që kjo na bën ne të jemi kaq të angazhuar e të përkushtuar për këtë dashuri të vështirë që kemi me Bashkimin Evropian, sepse puna nuk është që ne duhet të kënaqim Parisin, Berlinin, Hagën apo çfarëdo lloj kryeqyteti tjetër të BE-s, por kjo ka të bëjë me shndërrimin e vendit tonë, me ndryshimin e vendit tonë. Kjo ka të bëjë me faktin që vendet tona duhet të jenë demokraci funksionale, duhet të bëhen demokraci funksionale, shtete funksionale me institucione të tilla, duke filluar së pari e mbi të gjitha me një sistem të besueshëm e të pamshëm drejtësia. Në kufirin ndërmjet SBA-s dhe Meksikës është një qytet i vogël që quhet Sonora. Gjysma e qytetit është në SBA dhe gjysma tjetër në Meksik. Të njëjtët njerëz. Në anën e SBA-s ka arsim, kujdes shëndetësor, sundim ligje, nuk ka kriminalitet. Mirë, ka kriminalitet, pra ka, po jo si në anën tjetër të kufirit. Në anën tjetër të kufirit nuk ka shans, nuk ka mundësi që ti të arrish diçka në jetë në rast se nuk ke i lidhur me kartelet. Pra është një qytet i ndarë më dysh, të cilin e ndau fati ndërmjet SBA-s dhe Meksikës. Pra nuk ka të bëjë me klimën, nuk ka të bëjë me etnin, nuk ka të bëjë me fen, pra me besimin fetar, ka të bëjë me institucionet. Dhe fati i të gjithëve ne
këtu. Dhe në këtë anë të botës, dhe kur e pash këtë, në fakt thash që në kemi fix mishërimi i asaj që ne jemi në fakt në lidhje me Europën, Bashkimin Evropian andej në atë anë dhe Ballkanit Perëndimor në këtë anë, dhe ka një korridor këtu në mes i cili na ndan dhe ne jemi këtu që luajmë e ju na shikoni se si luajmë, shtrëngoni duart me ne, përpiqeni të kuptoni mua e të tjerë dhe pastaj në fund thoni mirë, çunat mirë, gocat mira, po jo tamam. Por ne nuk kemi zgjedhje tjetër. Ne nuk kemi alternativë tjetër, nuk ka asgjë tjetër, nuk ka mënyrë tjetër. Ne na duhet që të vazhdojmë t'ju duam, e të besojmë të kjo martese jona. Po, nuk shoh ambasadorin britanik këtu, është e vërtet, sepse britanikët kanë luksin që të mendojnë shkurorzimin, divorcin pas kaq shumë vitesh, ndërsa ne jo. Sepse për ne kjo është hera e parë. Kështu që është ajo herë e parë të cilën ti e ke ndërruar dhe nuk e ndalon dot askënd që të ketë këtë ëndër e të martohet me atë që do. Dhe pa dashur që t'i ndërlikoj gjërat, unë jam i sigurt që ju më kuptoni, e kuptoni se çfarë po them. Sepse bëhet fjalë për 2 javë që të kemi ndoshta shpullën tjetër të radhës dhe pastaj do duhet të shtrëngojmë duart, të pim ndonjë pije së bashku, pra jo për shumë. Dhe është frustruese, sepse ne na thuhet gjithnjë që ju duam e që një ditë do të jemi bashkë. Por që duhet vazhdoni të përmirësoheni. E tani, më duhet të them një koment, të bëj një koment. Vjet, për shembull, na thanë që keni bërë një punë fantastike, po keni ende diçka për të bërë. 57 gjyqtar dhe prokuror, një numër magjik. Nuk e dija pse ishte kjo shifër 57 dhe jo 58. Ose pse jo 56, por tha është 57. E po mirë. Pra kabala e shtyrjes. Dhe ne shkuam përtej 57-ës, shumë se 57-a, dhe procesi i rivlerësimit vettingu u bë revolucioni ynë francez me giljotinën. Çdo mëngjes, në çdo televizion, shqiptar të gjithë ta që ishin të paprekshmet kalonin të komisionet e vettingut dhe dukeshin si të dobët dhe të gjithë ata që shkarkoheshin e hiqeshin nga sistemi dhe pra forca e korrupsionit në Shqipëri. Po, korrupsioni për 30 vite është rritur dhe që gjendet tek politikanët, tek autoritetet publike, por më besoni kur ju them që nuk ka të krahasuar me të qarkun e të paprekshmëve që u zhbë tashmë një herë mirë të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ata ishin forca pushteti i korrupsionit. Ata ishin ata që e garantonin dhe ushqenin korrupsionin dhe gjithçka ishte bërë relative. Dhe pas një viti, pra një vit më pas, nuk flasim më për 57, por më shumë se 100. Dhe tani, cili është problemi? Tani problemi është që s'ka gjykatë kushtetuese. Kjo, por nena u tha që duhet të pastronim sistemin e drejtësisë në të korruptuarit. Kështu që, kur të po bën operacion tek një trup, tek trupi i dikujt, pra duhet parë nga cili këndvështrim e sheh. Sepse shqyqur Zoti që ka ende njerëz, pra burra e gra të mençur në Europë, të cilët vazhdojnë të referohen të vdekurve, që i kemi përmendur. Angela Merkel është
kampiona e kësaj gjëje. Dhe ajo ka thënë një gjë të cilën duhet ta dëgjojnë të gjithë dhe u dëgjua në fakt nga grupe parlamentar. Pra ne po themi që Shqipëria nuk ka gjykatë kushtetuese dhe që ky është dështim. Më fal, por unë citoj kancelaren gjermane. A ishim ne që i kërkuam shqiptarve që ta pastronin sistemin? Dhe a kanë faj ata që e pastruan sistemin, e bën atë dhe që tani u pastrua sistemi dhe nuk ka gjykatë kushtetuese? A duhet të hedhim faj për këtë gjë, apo të përgëzojmë për këtë punë që kanë bërë? Natyrisht që kur nuk ka gjykatë kushtetuese funksionale nuk mund të jesh shtet antar, po ne nuk po kërkojmë që të jemi shtet antar. Ne thjesht po kërkojmë që të vazhdojmë një rrugtim që do të kërkojë shumë kohë, një kohë të gjatë. Kjo do të thotë që sigurisht që hapi tjetër do të jetë sigurisht fakti që do të kemi një gjykatë kushtetuese funksionale, por fakti që nuk ka gjykatë kushtetuese funksionale në këtë moment tregon sukses, jo të shtim. Dhe të paktën ekziston një person në komunitetin evropian që mendon si unë. E kam thënë dhe unë e them nga hera, tashmë jemi dy. E po mirë. Dhe shqyqyr që personi tjetër ka mundësinë që ta bëj Gjermaninë që të thotë po, unë nuk arrita dot. Pra, ndonjëherë njerëzit mendojnë që duke folur në këtë formë unë ja hedh fajin Evropës. Jo, nuk ja hedh fajin Evropës. Po kush tjetër në Europë, më shumë se sa Franca, ka të drejtën që të thotë, të mendojë që Europa nuk po funksionon siç duhet, është një nga dy themeluesit e BE-s. Kush tjetër më shumë se Franca mund të mendojë që në fakt BE-ja duhet ndryshojë, metodologjia, qasja duhet ndryshojë. Është tërësisht e lishme në kuptimin e legjitime kjo gjë. Dhe me qëra fjala, unë si një person që nuk është pjesë e Europës, por që ka një lidhje të fortë me Europën, mund të jem dakord me këtë gjë, por ajo që nuk kuptoj është që pasi Europa të hyjë në një proces të thellimit të reformës së vet, si për shembull ato që thot presidenti Macron, atëherë si mund na kërkonin ne që ne të ndalojmë thellimin e reformave tona? Sepse nuk ka se si ne do ta kishim bërë këtë reformë në drejtësi pa pasur SBA-n dhe Europën në krahë në mbështetje të plotë, për krahë në mbështetje të plotë, dhe pa pasur atë zjarr të brendshëm tonin, atë dëshirë tonën për të qenë pjesë e kësaj familjeje. Nuk do t'ja kishim dalë, pse se bëmë përpara? Dhe me qëra fjala për institucionet, pse si kemi ndërtuar ato më parë? Pse nuk e kemi krijuar ato më parë? Dhe pse është procesi i vetimit të rivlerësimit i suksesshëm, sepse është ky zjarr i brendshëm që gjendet tek qytetarët, tek qeveria, tek ata që po e bëjnë këtë gjë, dhe natyrisht që është edhe në saj të mbështetjes së përhershme që kemi pasur. Përndryshe, si do t'ja kishin vënë fre kësaj force, këtij pushteti të korrupsionit që ishte më e paprekshmja e të gjithë qarqeve. Dhe ju them që nuk ka as edhe një mënyrë tjetër, asgjë tjetër, nuk ka zgjidhje dhe zgjedhje tjetër, por është e padrejtë. Është e padrejtë dhe nuk është as e mençur. Për shembull, e tregova Kosovën si shembull. Dhe pastaj pa pritur e pa kujtuar, dikush thotë ç'është kjo tarif? Nga vjen kjo tarif? Nga doli kjo? Dhe ne menduam që nuk i kishte më këtë lloj gjërash. Tarifa mos po vjen diçka tjetër përveç tarifës, ndonjë gjë tjetër. Pra, shumë më shqetësuese se kjo tarifa, ose mos ka dhe një gjë tjetër më shumë se shqetësuese se kjo gjëja që ishte më shqetësuese se tarifa, të shikojmë simptomat, ne duhet kujtojmë temperaturën që ka trupi. Kështu që, ndërkohë që ne kemi arritur në një pikë
ku Serbia dhe Kosova flasin me njëra tjetrën dhe liderat udhëheqësit përpiqen që të kuptohen, në të njëjtën kohë ne duhet të kuptohemi e të mos na e hedhë. Be absolutely. Sepse do të ishte shumë e kuptueshme që ka natyrisht të tjerë që kanë temperaturën e trupit tyre, që kanë mënyrën e menduarit që është e tyre, dhe që thonë që dëgjoj, shumë mirë po ecni, por ne kemi problemet tona për momentin. Por nuk thonë këtë ama. Ata thonë, po, gjërat e të mërshme janë këto që po ndodhin. Dhe janë të njëjtët persona që thonë që keni 3 kushte, pastaj i bëjnë 5 ato, pastaj i bëjnë 9 e 99, për të njëjtën gjë. Dhe ku është këtu? Ku është, si më thënë, shpërblimi për ato që kemi bërë? Çfarë është? Është pulla? Është që të na bëjnë për budallëj? Të paktën ka një dallim këtu, se ju ka sisteme pra drejtësie që funksionojnë, ju i keni, ne nuk e kemi, po luftojmë që ta bëjmë funksionale atë, do doj kohë, por sa i përket lirisë, ne kemi të njëjtën liri për të folur atë që kemi në mendje, për të thënë atë që mendojmë për të gjithë këtë gjë. Dhe në mbyllje, më lejoni të them që po, e di që ne kemi probleme madhore ende për të zgjidhur, sepse problemi thelbësor është ndërtimi dhe fuqizimi i institucioneve. Mos harroni atë shembullin që ju thash në kufirin ndërmjet SBA-s dhe Meksikës. Është e përafërt kjo gjë, jo aq dramatike, por e përafërt, e ngjashme. Pra ne jemi të ndarë nga një kufi i cili gjendet gjithandej rreth nesh. Dhe jam i sigurt që 99% e eurodeputetëve në parlamentet kombëtare nuk e kuptojnë që Ballkani Perëndimor është i rrethuar nga kufit e BE-s. 99% e parlamentarëve në shtetet anëtare të BE-s mendojnë që Ballkani Perëndimor gjendet mes Turqisë dhe Gjeorgjisë. Dhe më besoni kur ju them që kam parë edhe lidera udhëheqës që thonë, me të vërtet ju jeni të rrethuar nga kufit e BE-s, si ka mundësi? Po, se duhet të shkosh Greqia është në BE, duhet shkosh në Greqi në BE, të dalësh nga BE, të kalosh Maqedoninë e Veriut, Serbinë e të hysh sërish në BE kur je refugjat. Kështu që a mund të mbash veshkën në xhep? A mund të funksionojë organizmi i tillë në këtë formë? Dhe ajo që përpiqem të them është shumë e thjeshtë. Është pikë së pari që kjo është çështja siguria. Të gjithë flasin për sigurinë, për kriza të ndryshme, kriza të reja dhe probleme të reja që sjell epoka e re. Dhe më pas, mund të shikosh si është kaq e vështirë për të kuptuar që Ballkani Perëndimor është i domosdoshëm për Bashkimin Evropian, po aq sa që është i domosdoshëm dhe BE-ja për ne, e domosdoshme BE-ja për ne, por për arsye të ndryshme. Pra, nuk është shkencë kjo që duhet ta kuptosh, nuk është as s'ke nevojë të jesh as historian, as magjistar ta kuptosh, sepse është e dukshme, është e qartë. Dhe kur mendon se çfarë po kërkojmë ne, kërkojmë më shumë para? Jo. Mos po kërkojmë që të kemi të drejtën e votës në BE? Jo. Mos po kërkojmë që ta bezdisim Brukselin e të kemi të drejtën e votës në Këshill? Jo. Ne po kërkojmë që të kemi recetën tjetër të radhës për kurën tonë dhe të ndërtojmë institucionet. Shikoni për shembull Maqedoninë e Veriut. Është aq e dukshme
që ato ishin ai qyteti që shkëlqente mbi kodër deri në momentin që u bllokuan. Dhe më pas filloi rënja në çdo lloj fushe, e më pas përfundoi në një situatë autokratike dhe sistemi autokratik të zymt. Pse? E të errët, sepse ata humbën burimin e karburantit që e ushqyesit që është Bashkimi Evropian. Dhe jo Bashkimi Evropian si një makinë një automat nga i cili nxirren parat, por është BE-ja e cila na ka të vdekurit e saj vazhdojnë na frymëzojnë nga varret. Faleminderit shumë, paçi jetë të gjatë, pas një jetë të gjatë edhe BE-ja. Faleminderit zoti kryeministër, dhe për të mbyllur sesionin e parë, ju ftoj për një pushim të shkurtër. Faleminderit.